Mirë, është momenti që të ndalemi tek një tjetër ngjarje e cila ka ndodhur në Kosovë, por në Prishtinë. Bëhet fjalë për një ngjarje që ka tronditur në fakt opinionin publik. Një 35 vjeçare, dyshohet se ka qenë shtatzën, Hamide Magashi, është vrarë nga ish bashkëshorti i saj përpara ambienteve të jashme të martinitetit të Prishtinës. Në fakt ky ka qenë edhe dhe temi do të ndalemi pak edhe prononcimit të policisë. Ajo priste që të linte dita ditës, por fatkeqësisht nuk ja doli. Autori i ngjarjes makabër, 31 vjeçari Sokol Halili, raportohet se ka kryer krimin e rënd me armë zjarri, pasi policia ka gjetur gëzhoja dhe më pas ai është larguar më një herë nga vendi ngjarje, ndërkohë që mësohet se gruaja e ndjer kishte edhe urdhër mbrojtje, edhe pse ky fakt nuk e ndihmoi që të shpëtonte nga vdekja. Ka patur një reagim edhe nga figurat e politikës gjithashtu, nga institucionet që për te reagimeve të figurave politikës duhet jetë institucionet aktive gjatë gjithë kohës, sepse edhe pse ka qenë me urdhër mbrojtje, duket se nuk ka funksionuar. Vullnet Kresniqi, gazetar, është në lidhje me ne. Mirëmëngjes, Vullnet. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ndërkohë që jemi dhe me Elena Bogjanin, aktiviste. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A, na jep disa detaje, lutem, Vullnet. Ndoshta disa detaje të cilat dhe nuk janë raportuar në media më gjatë. Po, na mbranë koncentru telefon duke të raportu për këtë ngjarje. Është njëna për ngjarjeve më makabre edhe që e të regon më së mirë realitetin e cilin gjendën gratë sot në Kosovë. Gratë në Kosovë sot gjendën në realitet të tjilë, që asë që më asë para në asë në spital, asë në dorë të shtetit, për të gjendë të sigurta. Viktima ka qenë, viktime dhunës para prake, fizike, për muaj të tanë, policia e ka ditë, qendrat sociale e kanë ditë, ministria e drejtësisë e kanë ditë, e punëve të mbrëmshme, do mënë, të gjithë shtetit e ka ditë. Atër, ndalim pak, të dy kanë qenë, të dy vullnet kanë qenë të martuar, apo ja? Me njëri tjetërën? Po, kanë qenë martuar. Për sa kohësh? Për muaj të tërë, për 4 muaj e se 5 muaj. Kanë qenë të martuar, 4-5 muaj? Po, po, për gjatë të këtyre këtë muajve, viktima ka paraqit rastin e polici për shkak të dhunës vazhdushme. Policia e ka ndihmu çiftin me unda. Kanë qenë e proces të ndamjes. Viktima ka lajmëruar rastin e policisë dhe ka tregu që është e kërcënuar për disa kohë. Kur ka ndodhur kjo? Sa kohë ka që ka ndodhur kjo? Çka, ndarja? Pra, përveç se pjesës, po, pjesa e ndarjes. Po, po ka disa muaj, do më thënë. Nuk e di saktësisht ende, nuk ka detaje se çka, sa muaj ka qenë të ndamë. Për dishtë këta kanë qenë të ndamë. Vullnet, gjatë periudhës që është kërkuar këtë ndarja, policia i ka dhënë edhe urdhër mbrojtjeje? Mbrojtje, po, i ka dhënë urdhër mbrojtje, dhe më thënë, përshka këto dhunëse që ka pas viktima këtë në kohën, për këtë arsye, po e urdhër mbrojtja ka qenë që shihet vetëm i vendim në letër, asë gjë më shumë, dhe për këtë arsye viktima, kër ka shku në spital, sulmuësi, vrasësi në këtë rast, e ka prit të dera për ditë të tana, në shohë që ka prit, dire sa ka dalë, viktima ka pas me linë sëtë. Që për këtë arsye bënë edhe ma tragjike në ngjarjen. A ka informacioni kujt ishte fëmia? Nuk ka informacione, nuk dihet. Për nuk ka rëndësi heq i kujt ishte fëmia. Jo, për të ditur a ka vrarë fëmijën e ti, apo çfarë ka shtyrë, çfarë ndoshta në mendjen e ti ka shtyrë për të bërë një ngjarje, një vepër mizore, për të vrarë dy persona, sepse është dhe fetusi. Për ta, Vullnet, Vullnet, ndjes. Vullnet, nuk është çështja tek, nuk është çështja, askush nuk e gjykon për të drejtë të gjithë këtë gjestë, sepse do ishte makabritet më i madh akoma nga shoqëria. Çështja është për të kuptuar. Ky konflikt mes... Nuk e kanë ma më rëndësi se për çfarë arsye... Po pra, Vullnet, po të flasim pak për rastin konkret se do flasim... Vullnet, do flasim edhe se çfarë është duke ndodhë tani në Kosovë. Kemi një rast konkret. Rasti është që një çift të martuar me njëri tjetrin, ende, prandaj po të pyesim që sa kohë kanë që janë të martuar me njëri tjetrin?
Kanë duket në një vit, po nuk kanë qëndruar më shumë se 4-5 muaj të që së bashku. Të martuar, nuk ka dhunës që ka martuar. E kuptoj. Pra nuk kanë qëndruar, pas përpara një viti janë martuar, për 4 muaj kanë qenë së bashku dhe më pas janë divorcuar, apo jo? Janë divorcuar, po, mendimin e policisë dhe mendimin e institucioneve të Kosovës. Qartë. Vajza ndërkohë ka qenë shtatzën, pra ka 9 muaj që viktima që është ka qenë shtatzën. Po. Që do të thotë, pra po flasim pak vetëm për numrat për të kuptuar këtë raportin. Pra edhe kur është shtruar dhunë, do të thotë që ka patur predispozitë që ajo të ketë qenë shtatzën. Po, po. Në ato muajt e dhunës. Gjatë këtë procesit, dhe më... Po, gjatë gjithë procesit, pra... Oke. Arsyeja pse ngrihet edhe kjo pyetje, nuk është çështja për të folur për moralin e viktimës, sepse nuk ka lidhje, por nuk kuptohet qëllimi i një vrasësi në këtë pikë, ndaj një njeriu që do të ndaj jetën, ndaj një njeriu që mund pretendohet që është nëna e fëmijës, edhe tjetë baba e fëmijës, gjithashtu. Pas dëshmitarve, mbrëm në orët e deri në orët e mes natës, në gazetarët në nacionale, ku punoj unë, kanë folë me dëshmitarës të kanë qenë për balë e spitalit, dhe më ndere se spitalit ku është vra. Edhe që ka të gojnë është vrasja ma gjakhtoft që ata e kanë po se e kanë imaginu. Pra punojnësit e spitalit thonë që është një ndër vrasjet më gjakhtoft që kanë dodur në një herë. Dhe më thënë, dy dëshmitari kanë thënë, i kanë thënë gazetarës që unë punoj, që sulmuesi ka ardhë në direkt në drejtim të viktimës, vetëm e ka shkret armën edhe ka ecë. Oke, janë distancuar, vajza ku ka qëndruar gjithë këto ko? Vajza ku ka qëndruar gjithë këto ko? Vajza ka qëndruar në shtëpin e prindrëve të saj, që se dhe nuk i ka. Vajza e ka vetëm 6 motra, dhe më dhënë, edhe nuk ka prinder. E kuptaj. Ajo ka qëndru në shtëpinë e prindve që nuk i ka dhe rita. Gjatë kohës që ajo është divorcuar, a ka treguar ajo që ka qenë përndjekur nga ky person në polici? Se ti thej që kishe disa ditë që e priste jashtë spitalit. Po, ose familjarët e vajzës, me atë e kanë thënë medjave, aje ka thënë që aje ka kërcnu këtë kohën që ka me vra. Ideja ka qenë që e të vedin është e ka kërcnu se njerë do t'ja marë djallin, se si që duke ka qenë djallë duke prit, ose nuk ka rëndësi gjinia. Se ka thënë që pasi ta marë djallin, do të vrasë ose do të vari me duartë e mija. Kjo ka qenë edhe kërcnimi që vajza viktima e ka thënë edhe policisë disa ja me parë. Po, ka patur një urdër mbrojtje. Një urdër mbrojtje që është marë prej sa kohësh? është marë prej momentit kër ajo është divorcuar. Oke, a ka patur një... Po, a është kërkuar ndoshta, pra, në momentin që dikush është dhunues, a ka kërkuar dikush që të bëhet një analizë psikologjike e këti personi? A ka ndo një... A ka probleme me shëndetin mendor? A s'ka probleme me shëndetin mendor? Jo... Jo, nuk ka probleme, nuk dihet kjo, po nuk besoj kjo e probleme dhe mendore zakonisht del ma vonë, kur dëshirojt me mbrojt dhënumës e sulmuesit në këtë rast. Elena? Po? Ne po përpiqemi që të marim disa detaje dhe prandaj nuk të përfshim. Për të në vërtetën ende nuk jemi sqaruar konkretisht nga vullneti, po deri në këtë fazë, qëfar të shokon, ndoshta kur lexove lajmin, sa informacione ke patur për një ngjarje të tillë, pse po shtohen kaq shumë këto raste? Unë reagova pak njëjtë siç kam reaguar edhe më herët që nuk është bas një javë që mësues janë rrejet dhe është vrarë në mënyrë mizore me sopat. Dhe reagimi jam ishte po ashtu i njëjtë mbrëm. Unë mendoj që kjo është kulmi në... Thjesht nuk je më drejt me lyp drejtësi për viktimat që gjatë luftës kanë përjetu dhunë, apo janë vranë njërë mizore prej sërve. I bje pak si kur nuk e ki, nuk e pastro në borën tanë, nuk i drejt mi thonë për shisë pastroje të o borën. Qartë.
na nuk jemi një shoqëri koshiente, na e rrajmë vetë vetën. Për shembull, ta marrëm ditën e 8 marsit, është një farë diluzioni si kur ajo ditë është e nanave dhe jo levizja e grave për drejtat e barabartë. Qartë, po, gjithë ky aktivizëm dhe gjithë këto reagime, Elena, përse mendojnë që s'po i ndalojnë këta burrat e komunitetit atje? Unë mendoj se është tashmë vetë se është normalizu. Është normalizu, kjo ka qenë, po thëja se gjithmonë. Ndoshta gruja ka qenë më mbrojtur gjatë kohës të ligjeve të kanunit, edhe pse ajo s'ka qenë në barabart, prapse prap ka pas një farë sigurie, një mbrojtje, dhe tash në shkëmbim të barazis dhe liris, sikur gratë në Kosovë, e kanë humbë sigurinë. Po të shumë është normalizuar, po reagim ka? Ka protesta, ka reagim në rrjetet sociale, ka reagim të institucioneve, sidomos kur bëhen raste publike. Për ta kuptuar çfarë është normalizuar nga këto. Është normalizuar vrasja, dhuna. Është normalizuar se dhuna, vrasja, na për çdo ditë ballafaqohemi me këto lajme. Çdo ditë ti ke lajme që një grua, një vajzë raporton për një lloj dhunje, ngacmim seksual apo përdhunim. Kjo është e normalizu, kjo është sjellja, mund vje shumë keq që e thanë këto, e thanë me plot keqardje, por kjo është sjellja e djemve dhe burrave tonë, e na i kena deshtu ata, jo vetëm gratë, po dha, ta i kemi deshtu, sepse nëse ti e merë të drejten dhe me ngacmu dikane ose me marë jetën e dikujna, atëherë nëse ka ndodhë ma shumë, tash na i kemë dy raste makabre mrena javës, mrena dy viteve i kemi 4 raste, e kemi Marigonen, e kemi 11-vjeçaren, dhe është shumë interesant me këto dy rastet aty ku përdhunohet 11-vjeçarja prej 3 vjetave, është në park, është në vend publik. Tani këtu e kemi një vend ku një grua duhet jetë më i sigurt në botë, do më thonë pranë klinikës të Kulin. Elena, ti bërë dy krahasime. Po. Bërë dy krahasime për shoqërinë moderne dhe shoqërinë e kanunit. Dhe thej që gruaja në atë periudhë ka qenë më e mbrojtur sesa sot në këtë shoqëri moderne që flitet më shumë për të drejtat e njeriu dhe për drejtat e grave. Ti mendon që është ndoshta dhe shteti dhe institucionet më fajtore apo janë vetë qytetarët që e kanë normalizuar brenda familjes këtë situatë? Shteti, dënimet e lehta, policia i nxjerr kriminalet, prokuroria i lëshon. Do me thonë, është pak edhe prej anës të shtetit nga ona institucionit, por edhe na vetë në kulturë tonë kemë boys will be boys. Hajtës, për shambull, ka pas rast, ki raste, e raste, mendoj që vullneti e dhe dhe shumë Elena, mirë, po, cili shtet? Gratë në polici. E jo, këtë drejtë, ndjesit ndërpres, po, për ta bërë pak më të shkurtër që ti përfshim, të kemi mundësi të flasim dhe me vullnetin. Cili shtet e ke fjallën? Sepse, ky shteti që me të drejtë ti e komenton, sot të reagon në rrjetet sociale. Pra Vjosa Osmani, që është presidente e Kosovës, dhe e ka pozicionin edhe për të kërkuar ndoshta llogari institucioneve nën pozicionin e saj, bëhet fjalë për numrin 1 të shtetit. Ke gjithashtu Albin Kurtin, që ka reaguar për këtë ngjarje. Konjufca. Për cilat institucione? Apo ky është thjesht një show politik? Apo? Nëse kam, nëse unë probleme. Cili është problemi vullnet? Kjo është edhe problemi. Më fal Elena, kjo është edhe problemi. Në Kosovë është normalizuar që politikanët me thur poezi, me romantizu viktimën, sa herë që ndodhë, me marë poena, me fitu empatinë e publikut, me idejnë, me shikoni mua, unë jam kryeministër, unë jam presidenti, unë jam ministri. Pra ti mendojnë që këto figura e kanë bërë vetëm, mendojnë, pra se këj koment që ti i jep, në një farë forme të regonë që këto figura e kanë bërë vetëm për PR? Po, pra se nuk kanë asë një fuqi. Qka ka me bërë presidenti për këtë rasë specifik? Qka ka me bërë kryeministër për këtë rasë specifik? Ja, pritëse, Elena thot që mund të bëj shumë. Elena thot që mund të bëj shumë. Këto në Suedi, në momentin me pandemin, kur janë rritë statistikat e raportimeve për dhundaj në familje dhe grave, gjdo institucion,
unë punoj në organizat shtetërore në indin e punës. Çdo institucion që është organizat shtetërore e ka pas për obligim me u trajnu pikë spari dhe se si ti parashtrosh pyetjet për ata njerëz që ti i takon për me zbulu ose me lajmru dhunën në familje. Jemi ka shumë çka mundet institucionet me bë dhe shteti mundet me bë. Spari mundet me pas programe shkollore se çka do me thonë vërtet dëshira vullneti i njerit. Na dhe po ashtu nuk kemi. Jo, ndalini pak tu çfarë mund të bëjnë këto Elena? Çfarë mund të bëjnë këto figura? Figura Albin Kurti sot është dashur me kërku dorëheqjen e ministrit mbrendshëm dhe drejtorit. Se ka dështu që dy vjet janë doroste jashtë makobre që kanë ndonë ndaj grave. Dhe del ministri a drejtësis në protest para ministris dhe dvetes. Del, na kemi edhe pak në atë aspektin simbolik, cila gru glorifikohet, cila gru del... Qëfar mund bënde presidentja e Kosovës në këtë rast? Se pyte, po me fole për presidentën, dhe atëherë dhe unë po thamë, presidentja, ka shive të vetës, gjithmonë e ka një grua që është mbuluar. Asë një herë nuk e ka një femër që është e fort, një qike fort, që shambull shkën në qytetin e Mitrovicës, qytetin i Rokut, qëfar bën ajo? Asë një qikë që ndështë i bjen gitarës ose mirët me rok, ajo nuk e promovan. Po që një ka mbulesa këtu? E promovan gruan e mbuluar. Elena, pse po e esja këtë element? Simboli i shtypjes. Po, se une për... Mbulesa është i nënshtrimit, i shtypjes, dhe me atë fotografi, ty ta përqen një mesazh që ti nuk je barabart me... Po në rastin konkret, dhe këtë kthehemi të rastin konkret, Elena, që fa rasti ka feja po shamia? Elena, se ndoshta, shiko, se kjo është pak dhe deklarate fort, dhe nuk mundet që ta atashojmë do të direkt, drejt për drejt me fen. Nuk mundet themi që kushdo çdo zonjë që vesh dhe nuk është kjo pak a shumë tema. Po ndërkohë nga ana tjetër ti thua ka në krah një zonjë të mbuluar, ndërkohë nga ana tjetër bëjnë fjalë për një shtet i cili ka patur një figurë grua në krye prej shumë kohësh, ndërkohë që ne në Shqipëri e kemi kërkuar kaj shumë që të kemi ndoshta një presidente grua dhe nuk e kemi patur. Ne maksimumi që kemi patur kryetare kuvendi. Po dhuna në Shqipëri, ndaj grave, nuk është po aqe theksume, si mba statistikave, si që është në Kosovë. Po pra, po, jo, më kupto ku e kam. Edhe pse s'keni ju presidente që është... Qëfar mund të bëj si presidente? Keni një presidente grua, që e keni patur prej shumë kohësh, pra nuk po flasin vetëm për një, po flasin për disa figurat grave. Qëfar mund të bëj ajo si me rolin e saj? Shqecimin e saj, ajo mundet me ushtru duke implementu kërkesa prej shoqërisë, prej arsimi, sistemi arsimor, qëfare po imsojmë na djemët tanë, qëfar po dëgjojnë djemët tanë. Konkretisht mundet shumë me ba presidentja sepse ajo është e pushtetshme, po duke fillu ndashta, mësë me dollë gjithmonë në fotografi me një grua që është mbulume. Sa jo veqë përforcon shtypjen, veqë përforcon imazhin që ne nuk jemi të barabartë. Vullneti do të bëndë një ndërhyrje ndërkohë, Elena, po. Gënjeshtra, se po flasë pak ma kosë ndoshta, gënjeshtra ma e madhe që shitet tek kultura shqiptare, po sidomos të shqiptaret në Kosovë, në shoqërinë tonë, është që ne... Mendojmë që gruaja, vajza, është e barabartë dhe është e respektuar. Po personi më i pa respektuar në Kosovë është gruaja. Njeri më i neglizhuar është gruaja. Këta e thotë edhe Malcolm X-i për gratë në vitet e 50-ta, që ato s'kan pas mbrojtje prej askujt. Qartë, Elena, në këtë rast, flasim pak për rastin konkret. Një zonjë e cila ka qenë në martenitet, pra ka qenë gati duke lindur, brënda një institucioni shtetëror, dhe është futur, ka hyrë dhunuesi dhe ka qëlluar me armë në mënyrën më të ftohtë të mundshme. Vetëm sa për ta sqarua, bëni sqare. Në çdo hyrje të secilit spital në Kosovë, në Prishtinë,
ka pengesat ku qëndrojnë policia. Qartë. Dhe më dhe në pjesën ku ka ndodhë krimi, kanë qenë 2 dhe në 3 patrola policore. Po. Pytja është, i është e mundur që një presan i armatosur hyrë në oborin e klinikës ginekologjisë, i te kalon patrolat e policisë, e te kalon sigurimin, Mosarani, Ministria Shëndetësisë dhe Klinika Ginekologjike paguajnë 100 mijë euro për sigurimin, që duhet të sigurohet objekti edhe gjithë pjesa e klinikës. Si ka mundësi që një person i armatosur hynë... Cili ka qenë profesioni i tij, vullnet? Profesioni i tij, kurrë nuk dihet, nuk ka qenë. Ka qenë një shqiptar i zakonshëm që jeton në diasporë, diku në Mënhen të Gjermanisë. Ah, pra në Mëni. Jo, se mundet edhe të justifikohen edhe të thonë që jam në punoj në institucionet policore dhe prandaj më lejohet arma. Dyshimet me as, me as kemi informacionet dënimitare. Dyshimit është që personi që është që mund të mendoj ma tragjik, ja është që posa ka kry aktin, po? Ka ik edhe ka flituru për në Gjermani. A, pra nuk është, po, ka flituruar për në Gjermani. Çfarë po ndodh sot? Ai ka qenë, po, dhe më thonë, kjo ka mundur, ai e ka te kalu, 2 patrolat të policisë, e ka kry aktin, e ka vra, ka ik pas një penges, si ka mundësi që asa u bore, nuk e di sa për t'ja dhe pak sa një ide, është gogja i malë në klinike në Gjeneralizë, dhe më spitali, u bore spitali dhe është shumë i malë. Vullnet, po, viktima. Po. Edhe ik. Viktima në këtë rast ka qenë duke bërë shëtitje? Jo, ka dalë para hymjes, me sa shenjë në fotografi. Po. Ajo është hymja e klinikës ginekologjisë. Po. Pashta e pjesa, aty për para dalin gratë për armët pasër, për një ecje, për arsyet e ndryshme të një personale. E ka vra para hyrjes së klinikës ginekologjisë. Ka qenë e shoqëruar? Jo, nuk ka qenë shoqërume. Po, tani, ne themi, ti sot në fillim të intervistës, në fillim të intervistës ti the që ajo ka padur sot të linta, pra një ditë për para lindjes, ne flasim për një situatë që nuk është dhe aqe letë për një nën që është të zënë, zakoni shoqërohet, sepse, qërë dhe lojgje më mdodhë? Jo, edhe vetë mund të dalësh. Ajo ka motrat, ajo ka qenë në kontakt me motrat e sajë. Ajo që ka dhjet është që nëna e vrasësit me kunatën i bjen, e kanë vizituar para 2 dite viktimen. Edhe i kanë kërku me u këthy të këshpia me arsytimin e përgjithë shumë që është se e këta shkep mi për hatër të fëmis. I kanë prudhurata, të është thojnë dëshmitarët. Viktima i ka refuzu të gjitha. Edhe ka thonë vetëm me leni të qetë. Nuk thejmë në atë shpi, nuk thejmë të dhënusin. Kush e ka dhënë këto dëshmi? Këto e kanë dhënë dëshmitarë që kanë qenë brenda në spital edhe familjar të viktimës. Edhe familjar të viktimës. Për sot autori është kapur nga policia? Jo, nuk është kapur, pas nuk besoj që të të kapur të shpejt. Ku informove ti? Kërkohet ekstradimi? Ku informove që është larguar drejt Gjermanisë? Po, disa dëshmitarë thonë që ai... Sa po, aje ka planifiku këta në mënyrë perfekte. Dhe më thënë, ka hynë në oborin, e ka prit, dhe sa ka dalë. Dhe ka prit në orë të tana. E ka prit vrasin në mënyrë të e për të ftaft. Ka ecë. Dëshmitarë thënë që aje nuk asë nuk ka vrapu për me ikë nga vendin gjarjes. Dhe më thënë, aje ka shenë, ashtë sigurët që kërkush nuk ka me në zanë. Sa shenë, kërë ka prit, aftin e vrasin, vetëm ka ecë, normalisti kërë të tjerët. Edhe dëshmitari i fundit e që e ata të pip në një vetur edhe ik në drejtim të panjoftun. Qartë, qartë vëllet. Nëse a i kishë qenë në Kosovë, a dhjetë identitetit tina, a i shdo shme arështë të kërën një orë dhjë orë. Po, Elena kërkon që të ndërhy për të mbyllur, sepse s'kemi më minutajsh. Po. Nuk dëllidhëm, pikrisht kjo që vullneti e tha se a i e kryn këtë akte dhe ecë asë nuk reagon, unë e përdu me ndërlidhe dhe me rastin e 11 vjeqares në park. Këto dy vende duhet me nga tregunjeve shumë dhe me nga përqu sinjale atë qarta që njerëzët kriminalet po njëhen atë sigurt ku dhe në vend publik kryn krime kaq makabra.
që është parku parashihet që me qenë bukuri sigur të vend, po ashtu edhe klinika ku ti shkon me pruj jetë në këtë bot. Këto dy vene jonë marta, këto vene s'janë më të sigurta, dhe kjo neve në tregon nivelin e shoqërisë tonë në qëfar gjendje kritike na jemi. Qart. Dhe kjo është alarmante. Jo, e drejt në fakt është alarmante dhe prandaj do kemi mundësi që ta diskutojmë edhe në ditët në vazhdim, nuk do tjetë hera e parë dhe fundit që do të diskutojë ditën e sotme. Kështu që do kemi mundësi të lidhemi përsëri edhe të krijojmë një panel diskutimi pikërisht për këtë ngjarje. Urojmë që të bëhet kërkesa edhe nga institucionet për katse që të kapet autori dhe në Gjermani, edhe të marrë dënimin që meriton. Edhe të kuptohet më shumë nga kjo ngjarje. Faleminderit shumë Elena, faleminderit shumë Vullnet. Ne ndërkohë do kemi mundësi të ndalemi në një temë tjetër, ta zbusim pak tashmë në mbylljet programit, për të folur për parashikimin e yjeve. Kemi patur shumë tema të forta sot, kështu që duhet që të kemi këto minuta më të qeta.